Gogonushi u lind në Vuno të nën prefekturës së Himarës në 15 shkurt 1913, i biri Sokrat Nushit dhe vëllai Kozma Nushit. Kur ishte 13 vjeç, emigroi në Francë, ku në vitin 1935 u antarësua në Partinë Komuniste Franceze. Në vitin 1940 u kthye në Shqipëri dhe më pas u antarësua në Partinë Komuniste Shqiptare. Ai ka qenë antar i Komitetit Qendror të partisë nga viti 1943, antar i Byros Politike nga viti 1944, deputet nga viti 1946, antar i Presidiumit të Kuvendit Popullor dhe nga viti 1962 nën kryetari i tij, nga viti 1958, po ashtu president i Këshillit të Përgjithshëm të Bashkimeve Profesionale. Në vitin 1948-1949, ministri i industrisë dhe përkohësisht i tregëtisë. Ndërsa nga vitin 1951-1953 dhe 1956-1958, zvendës kryeministër. Ai vdiq në Tiranë në 9 prill 1970. Ceremonia e varrimit u zhvillua më 11 prill dhe fjalën e rastit e mbajti Hysni Kapo.